Trajneri i kombëtares shqiptare Silvinho ka besim se Shqipëria mund të bëjë gjithçka mirë në play-offin e botrorit për të vazhduar ndjekjen e ëndrrës së madhe për të marrë pjesë në SBA 2026. Tekniku i kuqezimve në një intervistë të dhënë për FSHF-n ka analizuar vitin që lan pas ndërsa ka dhënë dhe opinionin e tij mbi atë që pret kuqezimtë në të ardhmen. Si do ta analizoje ose do ta përkufizoje vitin tënd 2025 me kombëtaren shqiptare? Fillimisht urime të gjithëve vit të mbar gëzuar, kënaqësi të flas me ju. Nëse duhet të kthehem pas në kohë, unë jam i kënaqur me atë që kemi bërë. Flasim për 8 ndeshje në kualifikueset e botrorit, kemi fituar 6, barazuar 2 dhe 2 humbje. 2 prej tyre miqësore, të cilat i kemi fituar. Ne gjithmonë kemi besuar në këtë skuadër. Duhet të them dhe diçka tjetër të rëndësishme. Lojtarët tanë sa herë që dalin në fushë, lën aty gjithçka 100% me shpirt dhe zemër. Ata përfaqësojnë shumë mirë njerëzit tanë dhe jam krenar për ta dhe për këtë gjë. Cilat momente do t'i konsideroje të vështira dhe cilat shumë pozitive gjatë kualifikueseve? Është një udhëtim i gjatë, e dini të gjithë ju. Në kombëtare ndodh kjo, janë 8 ndeshje në 9 ose 10 muaj. Një udhëtim i gjatë që gjeneron stres. Mendoj se një moment shumë i vështirë për ne ka qenë një barazim në Letoni. Kemi barazuar një ndeshje të vështirë, por kur bëhet fjalë për një objektiv, një ëndër, ajo duhej fituar. Aty ka qenë një moment i vështirë për të riprogramuar, ishte qershor, për të riprogramuar dhe për të bërë disa llogari dhe aty krijohet ideja që duhet të rikuperosh këto pikë në një ndeshje të ardhshme dhe në vijim ishte Serbia. Ka qenë shumë e vështirë ta riprogramoja atë moment. Të gjithë e dim që vendi i parë në grupin kualifikues për botrorin tonë ishte jashtëzakonisht i vështirë për t'u arritur, por sa i përket vendit të dytë, cili do të ishte sipas teje momenti vendimtar për kualifikimin në fazën play-off. Pas një momenti shumë të vështirë, siç thash më parë në Letoni, më pas në shtator kemi mundur Letonin, në tetor kemi mundur Serbinë në transfert dhe në nëntor Andorrën po në transfert. Ai ka qenë momenti që kam parë një skuadër më të maturuar pas 3 vite që kam parë kualifikueset e Europianit dhe një Europian të rëndësishëm dhe të bukur. Mund të them që tashmë jemi mësuar të luajmë ndeshje të rëndësishme, decisive, qoftë ndaj Italisë apo ndaj një skuadre pak më modeste. Këta lojtarë kanë filluar të kuptojnë dhe të luajnë ndeshje me kombëtare të rëndësishme, decisive. Ata kanë bërë shumë mirë në të treja ndeshjet radhazi. Nuk ka qenë lehtë, kemi fituar dhe kjo na ka sjellë një play-off. Sipas meje, ata 3 muaj kanë qenë shumë të bukur. Në shortin e play-offit, Shqipëria do të përballet me Poloninë në transfert. Si e vlerëson këtë short? Unë isha atje, i them gjithmonë presidentit që nuk mund të shkojmë bashkë në një short ose duhet të shkojë njëri apo tjetri, dhe sigurisht duhet të shkojë presidenti. Në një formë shakaje, sigurisht sepse është gjithmonë një short i vështirë, nuk ka shumë opsione për të zgjedhur aty. Flasim për 2 ndeshje, të gjithë vinë aty në 100% e tyre. Her pas here dëgjoj këtu që mund të ketë një skuadër të dobët apo të lehtë për të mundur. Unë si trajner që e jetoj futbollin për një dekade, nuk jam dakord. Futbolli ka ndryshuar, shikohet çdo gjë, në 90 minuta mund të ndodhë çdo gjë. Atëherë Polonia është një skuadër e fortë, e njohim mirë. Ata kanë një proces të tyre, ne kemi një tjetër. Tani do të luhet, mund të ndodhë gjithçka. Poloninë e njohim nga ndeshjet kualifikuese për Euro 2024. Duke bërë një krahasim mes Polonisë dhe Shqipërisë në vitin 2023 dhe në vitin 2026, si ishe të dyja ekipet në këtë moment. Për futbollin 3 muaj pas ndryshon çdo gjë. Tani po flasim për 2-3 vite më parë. Ata kanë një skuadër shumë të mirë, lojtarë të mëdhenj. Pak njerëz e dinë ose e kujtojnë që e njëjta Poloni 4 vite më parë shkonte në play-offin për botrorin e 2022-shit. Ndeshjen e parë nuk e kanë luajtur sepse ishte ndaj Rusisë, por në ndeshjen e dytë kanë mundur Suedinë në finale me rezultatin 2-0. Është një skuadër me lojtarë të rëndësishëm, janë të mësuar dhe e njohin mirë fazën e play-offit, kanë marrë pjesë edhe në botror. Nga ana jonë kemi një skuadër që është përmirësuar shumë, siç e thash, është një skuadër që tashmë është mësuar të luajë ndeshje të vështira, decisive, përveç vështirësisë se të gjitha janë të tilla, por ndeshje decisive janë 90 minuta ku e di që duhet të gabosh sa më pak dhe që çdo gjë është e rëndësishme, pasi gabimi më minimal mund të na bëjë shumë dëm. Unë besoj shumë në skuadrën tonë, në lojtarët dhe punën tonë. Mungojnë ende 2-3 muaj, uroj të shkojmë atje me forcën tonë maksimale.
Në kuadër të përgatitjeve për ndeshjen e marsit, si e ke planifikuar punën me stafin teknik? A ke planifikuar takime me lojtarët e kombëtares? Kemi nga të gjitha. Për një javë që jemi në Tiranë ka filluar të zhvillohet puna. Unë kam mësuar shumë nga puna me kombëtaren dhe nuk mund të gabohet në riorganizimin e punës. Në këto momente jemi këtu për të riparë shumë gjëra që kemi bërë mirë dhe jo mirë në vitin e fundit. Tani komunikohet me lojtarët tanë, sigurisht që do të vijë momenti për të parë ndeshje, për të studiuar kundërshtarin, por edhe për të bërë vizitat e lojtarëve tanë. E gjithë kjo është në program. Tani duhet ta zhvillojmë në 6-7 javët e ardhshme. Duhet të punojmë mirë dhe sigurisht do të vizitojmë 3, 4 ose 5 lojtarë gjatë kësaj periudhe. Mes objektivit dhe ëndrrës, në çfarë pike mendon se ndodhet sot Shqipëria sa i përket pjesëmarrjes në botror? Kjo është një zyrë pune, unë kam një zyrë tjetër, por këtu punohet dhe jam mësuar t'i them stafit që këtu është një hapësirë pune, sidomos në një kombëtare ku punohet shumë brenda zyrës. Këtu është një diskutim i vogël me dikë nga stafi, sigurisht në sensin pozitiv, përsa i përket ëndrrës dhe objektivit. Unë mendoj se ne kemi arritur një ëndër dhe tani duhet të shkojmë drejt objektivit. A mund t'ja dalim? Patjetër.